Gjermania i kërkon Kosovës të zbatojë të gjitha marrëveshjet e nënshkruara me Serbinë mes tyre asociacioni. Pas takimit të Komisionit Parlamentar për Stabilizim Asociacim BE Kosovë, eurodeputeti gjerman Romeo Franz kërkoi progresin emergjent të procesit të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Nga ana tjetër, Franz kërkoi që edhe Bashkimi Evropian ta mbajë premtimin e të liberalizojë vizat për qytetarët e Kosovës, ndërsa deputetja Mimoza Kusari Lila tha se deklaratat e finalizuara sot dëshmojnë për kushtimin e Kosovës në rrugën europiane. Pa kënaqësinë për vizat, Kusari Lila nuk hezitoi ta shfaqte duke thënë se mos liberalizimi i tyre ka pasur pasoja. Përfaqësuesi special i Bashkimit Evropian për dialogun Prishtinë-Beograd Miroslav Lajçak i kërkon Bashkimit Evropian të liberalizojë vizat me Kosovën. Gjatë punimeve të samitit në Selanik, Lajçak kërkoi datë konkrete për vizat, duke bërë thirrje që të mos vazhdohet më me nëse. Duke folur për dialogun, ai përsëriti se rruga e vetme për integrimin në BE të Kosovës dhe Serbisë është ky proces. Serbia po kërcënon për të ndezur luftën e tretë ballkanike, kështu deklaron kryeministri i Kosovës Albin Kurti në një intervistë për The Telegraph. Kurti akuzon serbët se po veprojnë si Gjermania në mes të luftrave botërore. Kreu i qeverisë së Kosovës vuri në dukje fuqizimin e ushtrisë serbe kohët e fundit, të cilën e lexon si përgatitje për qëllimin e saj, luftë e tretë ballkanike. Presidenti i Serbisë akuzon Kosovën se po tenton të marrë nën kontroll nën stacionin elektrik në Valaq të Zveçanit më 6 nëntor. Sipas Vučić, kjo po bëhet me pretekstin për tarifim të energjisë elektrike në veri të Kosovës, ku serbët përbëjnë shumicën, por që në të vërtetë sipas tij ka qëllime të qarta politike. Ata do të kërkojnë arsye për tarifimin e energjisë elektrike në veri. Ata do të përpiqen ta përdorin atë në një moment për të arritur disa qëllime të tjera politike që nuk kanë të bëjnë me energjinë. Mbështetjen nga ana e opozitës për këtë tentativë të qeverisë së Kosovës, Vučić e shes si poshtërim të vetes për të lajkatuar dikë jashtë vendit. Avokati Spartak Ngjela shpërthen kundër nismës Ballkani i Hapur pasi thotë se dëmton Kosovën. Duke komentuar samitin e një ditë më parë në Beograd, Ngjela thotë se Rama dhe Vučić dukeshin sikur i kishin rrahur. Qasjen e Ramës ndaj Kosovës aq më tepër nga Beogradi, Ngjela e quan turbullir mendore të kryeministrit shqiptar. Rama kalon në turbullim mendore kur flet për Kosovën. Nuk futet Kosova aty, kot lodhen. Tashmë Amerika nuk është në këtë rezonancë. Nuk ka se çfarë t'i bëj Vučić Kosovës me disa rus. Kosova ka Amerikën. Rama duhet të krijojë aleancë ushtarake mes Shqipërisë dhe Kosovës dhe tregt përbashkët mes shqiptarve. Ai shkon e kërkon tregt përbashkët në Serbi, thot Ngjela. Në Komisionin për Stabilizim Asociacim BE Kosovë, LDK i kërkon Brukselit të pozicionohet qartë për procesin e vettingut në Kosovë. Deputeti Zema i tha se ndihma e BE-s është e domosdoshme për sistemin e drejtësisë, në mënyrë që të mos ketë polarizime të mëtejshme. Kërkesa e LDK-s vjen pasi në progres raportin e fundit Komisioni Evropian nuk pajtohet me platformën e vettingut që po ndërmerr qeveria në Prishtinë. Mirpo deputeti i lëvizjes vetëvendosje Arbresh Kreziu Hyseni tha se vlerësimi i raportit të progresit për procesin e vettingut nuk është i drejtë, duke vlerësuar se është ende herët. Në fund ajo tha se vetëvendosja pret që ky proces të vlerësohet pozitivisht. Majoranca dhe opozita u përplasën sot në Komisionin për mbikëqyrjen e financave publike, aty ku u shqyrtuan bilancet e auditimit të raporteve vjetore financiare dhe ato të deklarimit financiar të fushatës së subjekteve politike për vitet 2018, 2019 dhe 2020. Mbledhja u shoqërua me debate mes vetëvendosjes dhe PDK-s për shpenzimet e fushatës elektorale. Audituesit e vënë theksin të mungesa e transparencës së donacioneve gjatë fushatës, ndërsa u konfirmua një progres i ndjeshëm në këtë drejtim nga ana e PDK-s. Ajo që solli debate mes palëve ishte fakti se bilancet e auditimeve ishin me të njëjtë të rekomandimen prej disa vitesh tashmë, pasi asgjë nuk ka ndryshuar. Partia Socialdemokrate ka zhvilluar një protest para godinës së qeverisë me rastin e 5 vjetorit të vdekjes së aktivistit të vetëvendosjes Astrid Dehari në qendrën e paraburgimit në Prizren. Ata vendosën pankarta me premtimet dhe deklaratat e kreut të qeverisë Albin Kurti dhe ministres së drejtësisë Albulena Haxhiu. Me qeverinë e re do të krijohet mundësia për të pasur drejtësi për Astridin, sepse kjo është drejtësi për shtetin ton, për popullin ton, për qytetarët e Republikës. Ishte një prej deklaratave të kryeministrit Kurti që aktivistët e PSD-s ja kanë rikujtuar duke e vendosur në muret e godinës së qeverisë. Protest para kryeministrit sot kanë zhvilluar edhe punonjësit e lotarisë kombëtare, sikur se kishin paralajmëruar më herët. Ndryshimi i ligjit për lotarinë si dhe mosmarrja e pagave për 60 punonjësit janë kërkesat e këtyre të fundit për qeverinë. Kosova ruan bilancin ditor të pandemisë. Gjatë 24 orëve të fundit konfirmohen 14 raste të reja me COVID-19, por fatmirësisht asnjë viktim. Numri i rasteve aktive ka zbritur në 440. Skuadra e Prishtinës në basketbol ka bërë një goditje të madhe duke afruar në ekip lojtarin e NBA Biram Faye. 21 vjeçari nga Senegali ishte pjesë e San Antonio Spurs, duke shkëlqyer me paraqitjet e tij në ligën veriore. Drejtuesit e klubit nuk nguruan të pozojnë me lojtarin, i cili pritet të jetë një ndër më të mirët e kampionatit. Një investim mjaft i madh nga kryeqytetasit, të cilët jo vetëm në futboll, por vazhdojnë të japin prioritet edhe basketbollit.